E kemi nisur pjesën e tretë programit Mirëmëngjes Shqipëri me Jeto dhe Ëndërror. Në fakt ishte një paralajmërim që unë kam bërë të premten Florit, Jeto dhe Ëndërror. Në fakt një këngë kënduar nga Adrian Lulgjuraj, pjesëmarrja në festivalin e 54 të këngës në RTSH. Por duke qenë se Flori sot kishte një parashikim yjesh të çuditshëm, do ta mbaj kokën lart. Po, edhe duke mbajt kokën lart, unë do të thoja më duaj. Pak e vështirë edhe, do më thënë live, edhe ta mbaj kokën lart, edhe të bëjë deklarata të çuditshme, megjithatë, nëse duhet, hajtë. Jo, jo, jo të më duaj është i mua, po është kënga më duaj. Ah, okay, është kënga Florit, qetësohu të lutem. Lutem, pra, kënga me titull Më duaj është kënduar nga Randa Libova apo Evi Reçi? Ju do t'i jepni përgjigjen tuaj dhe në nesër do të shohim se kush është fituesja. Do të shohim nesër, sigurisht ndërkohë tashmë ka ardhur momenti për të folur për një tjetër temë, do të flasim pikërisht për edicionin e parë të Bienales Ndërkombëtare të Grafikës, që do të zhvillohet pikërisht në ambientet e Galerisë së Arteve të Tiranës nga data 25 tetor deri në datën 25 nëntor të vitit 2022. Për detaje të tjera do kemi mundësi të flasim sot pikërisht me Tana Kalema, specialiste komunikimi. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Mirëseerdhët. Nesër starton edicioni i parë Bienales Ndërkombëtare të Grafikës. Pse është kaq e rëndësishme kjo bienale dhe cila mbi të gjitha është edhe ndërkombëtare? Pikërisht do të thoja për këtë arsye. Mund të themi që arsyeja kryesore është që kemi një bienale ndërkombëtare në qytetin e Tiranës dhe që është edicioni i saj i parë. Është një bienale e mirëfillt, pavarësisht se kemi një galeri të re e cila nuk ka bërë ende një vit jetë, një vit ekzistencë në kryeqytetin tonë. Kemi arritur që të organizojmë këtë bienale me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të artistëve nga e gjithë bota. Kemi artistë nga shtetet e ndryshme dhe pikërisht për këtë arsye është e rëndësishme. Bienalet janë aktivitete që kërkojnë një impenim shumë të madh, një proces shumë të gjatë të organizimit të tyre deri në momentin e fundit që ne mund t'i shohim ato të ekspozuara për publikun. Dhe pse pikërisht është zgjedhur grafika? Ka qenë pikërisht arsye se ka qenë një medium i fshehur, nuk ka marrë vëmendjen e dur, apo është pikërisht le të themi një vëmendje që duhet i japim pikërisht edhe për këtë arsye, por edhe për ta promovuar më shumë? Është një vëmendje që ne kemi menduar që ka nevojë të rikthehet grafikës. Kemi shumë artistë që përqendrohen tek piktura, tek mediume të ndryshme, por grafikën, sidomos në Shqipëri, nuk e them unë, por edhe kritik të artit apo specialist të artit që e din dhe e gjykojnë që është e munguar dhe që është e fshehur dhe që nuk ka vëmendjen e duhur qoftë artistëve, qoftë edhe të publikut për ta parë atë. Prandaj kemi menduar që në Galerinë e Tiranës këtë vit të rikthejmë grafikën jo me një ekspozit të vogël, jo me një ekspozit modeste, por le të themi me një ekspozit shumë të rëndësishme që bashkon artistë të ndryshëm nga shtetet të ndryshme. Dhe cila është tema kryesore rreth së cilës të gjithë pjesëmarrësit janë përgatitur? E rëndësishme është që për ne ishte e rëndësishme që t'i linim artistëve të zgjidhnin ose të kishin atë mundësinë e tyre për të eksploruar apo për të sjellë idetë e tyre ashtu si i mendonin. E vetmja temë që ne i sugjeruam ku ata mund të zhvillonin edhe të gjitha idetë ishte jeto me kohën, të sillni diçka nga mënyra se si ata po e jetojnë kohën apo ditët e sotme apo periudhën që jemi duke kaluar tani. Edhe nëse fokusohemi pak tek punimet, si është bërë pikërisht përzgjedhja për të marrë pjesë në këtë bienale? Kanë qenë konkurimi i hapur me përzgjedhje? Ishte një thirrje e hapur fillimisht, kishte aplikime që në fillim na befasuan sepse ishin në shifra shumë të mëdha, numra shumë të mëdha, një listë artistësh që ne ndoshta në fillim nuk e prisnim, por më pas u bë një përzgjedhje. U bë një përzgjedhje nga kritik të artit, nga drejtori i Galerisë Artit Tirana Bazhado, nga kuratorja Ormira Lulani, edhe nga disa pjesëmarrës të jurisë që ndoshta kishin mendimet e tyre për të bërë edhe një selektim, për mos të lejuar që ndoshta edhe një punë që nuk e kishte vendin në një bienale kaq të madhe të mos ishte aty. E kur flasim për çështje selektimi, a mund të themi se do të ketë nga këto punime që më pas do t'i dhurohen fondit muzeal të Galerisë Artit të Tiranës? Po, fondi muzeal i Galerisë Artit të Tiranës ende nuk është bërë i hapur për publikun, megjithse ka filluar të krijojë apo të ketë veprat e tij që në fillim të çeljes së galerisë.
Por, me Bienalen e Grafikës, kemi arritur që ky fond të pasurohet, sepse ka qenë një dëshirë dhe një besim dhe një vullnet shumë, të cilin ne e vlerësojmë shumë nga artistët, që kanë dhuruar veprat e tyre. Kemi patur artistë që kanë konkuruar ndoshta me dy vepra dhe të dyja ato i kanë dhuruar për Galerinë e Tiranës dhe për ta pasuruar këtë fond që besoj shumë shpejt do jetë i hapur edhe për vizitorët. Në fakt do të jetë një event i cili do të marrë pikërisht vëmendjen e dur që në start, pra që ne në të teatrit themi premier, nuk e di si quhet në këtë rast, pra në ditën e parë që do të çelët edhe Bienalja, si do të jetë një organizim ndryshe kam përshtypjen, do të jetë një pritje e veçantë. Është një organizim të cilit ne i kemi kushtuar shumë rëndësi, që në fillimin e ideimit se si do të ishte e gjitha. Mbrëmja e çeljes së kësaj ekspozite është nesër, në orën 19:00, në ambientet e Galerisë së Tiranës. I është dhënë patjetër shumë rëndësi nga ne, por edhe nga vetë artistët, sepse ata kanë filluar të jenë entuziast, do të jenë pjesëmarrës, jo vetëm nga vendi ynë, por edhe nga të gjitha vendet ku ata janë. Disa prej tyre do të jenë këtu. Do të ketë personalitete shumë të njohur të artit, jo vetëm të vendit tonë, të cilët do të na japin ndoshta edhe mesazhet e tyre të rëndësishme për një bashkëpunim të tillë, që ne si galeri apo që qyteti jon me institucionet e veta ka nevojë ta ketë vazhdimisht edhe me institucionet të ndryshme të artit në shtetet të tjera. Dhe mund të themi që janë rreth 300 artistë cilët do të jenë pjesë e kësaj bienale me punimet e tyre dhe të darish të organizosh 300 artist, sigurisht nuk është e letë. Kështu, flasim pak për organizimin, si keni mundur ju të koordinoni gjithçka dhe që t'jeni gati, më pas referuar edhe objektivit tuaj për këtë bienale. Është e rëndësishme shumë pjesëmarrja e artistëve, është kryesorja. Pa ata nuk do të mund të ishte një bienale, nuk do të mund të ishte as galeria vetë, sepse sido që ajo të funksionojë, janë artistët edhe veprat e tyre, objekti primar apo fokusi ynë kryesor. Me artistët ka qenë shumë e thjeshtë, sepse duke nisur që nga pozitiviteti i tyre për të marrë pjesë, ne kemi marrë shumë pozitivitet më tej për ta vazhduar dhe për ta organizuar bienalen. Janë 300 artistë, janë rreth 500 punime që do të ekspozohen në grafik, kanë modele dhe kanë ide të ndryshme pavarësisht se kanë patur një orientim të caktuar për temën dhe janë organizuar edhe me njëri tjetrin. Komunikimet tona me artistët janë shumë të rëndësishme, sepse ne fitojmë nga ata një eksperiencë të veçantë, nga komunikimi i përditshëm, edhe nga emocioni i tyre për të ardhur këtu. Qoftë edhe nga ato komunikimet që ne lidhemi me ata se kur do të vinë, se kur i presin biletat, se kur bëhen gati për pjesëmarrjen e tyre këtu. Dhe në fakt do të qëndrojë hapur për datën 25 tetor deri në 25 nëntor. Cilat janë pritshmëritë tuaja për sa i përket pikërisht bienales? Atëherë, pritshmëritë kryesore janë që ceremonia e çeljes të marrë vëmendjen e duhur, por mbi të gjitha ekspozita të marri vëmendjen e duhur. Qëllimi kryesor i një galerie të artit është sigurisht artistët, numri artistëve, pjesëmarrësve, por edhe numri i madh i vizitorëve. Shpresojmë shumë që vizitorët, qytetarët e Tiranës të afrohen në galerinë tonë deri me 25 nëntor për t'i parë këto vepra, për t'u lidhur me ato, për të gjetur ndoshta veten, apo për të parë edhe për të krahasuar ideologjinë e artistëve të ndryshëm brenda një mediumi të caktuar siç është grafika. Dhe gjatë këtyre ditëve, referuar edhe asaj çfarë ju theksuat e pak më sipër, që është bërë një punë e madhe, kolosale, aq më tepër për të menaxhuar 500 punime, 300 artistë etj., por cili do të ishte momenti më i vështirë ndoshta i këtij procesi? E ka patur një të tillë? Ma, patjetër, jo vetëm të vështira, ka momente që ne kemi ndoshta, do të thoja momenti pak i vështirë është ai i mosdakordësive tona me njëri tjetrin, qoftë edhe për kurimin e ekspozitës, sepse sigurisht është një staf i madh i cili jep mendimet e veta, jep idet e veta, por ka edhe një ka dhe gjykime të ndryshme, kupton? Edhe nëse ne shohim dhe vendosim disa piktura në një faqe muri, ka mosdakordësi, ndoshta kjo duhet jetë këtu, ndoshta kjo tjetra duhet jetë këtu. Këto janë ato momentet, por gjithsesi arrim në një e konsolidojmë idet tona. Pak të buzëqeshur, do thotë që nuk jeni zënë me njëri tjetrin. Jo, patjetër që jo, edhe jemi shumë të emocionuar për mbrëmjen e nesërme, por për të gjitha ditët që do të jetë çelur ekspozita. Është qartë, ndoshta edhe ky emision do të shërbejë një apel për gjithë ata qytetarë që ndoshta e kishin dëgjuar, por nuk e dinin datën e saktë kur do të jetë pikërisht. Do të jetë dita e nesërme në orën 19:00 do të jetë pikërisht hapja e kësaj bienale. Janë të lirë të vinë të gjithë ata që kanë interes? Patjetër që po, janë të lirë të vinë, të ndjekin të gjithë
eventin, të gjithë organizimi që ne kemi arritur të realizojmë, tashmë ta sjellim drejt realizimit për nesër, pastaj të ndjekin sigurisht ekspozitën. Dhe pas kësaj date, sigurisht oraret që do të jetë e hapur galeria? Po, oraret që do të jetë e hapur galeria janë nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 18 të pasdites, nga dita e martë deri në ditën e premte. E diel, më falni. Deri ditën e diel, dhe hyrja do të jetë e lirë? Hyrja, apo do tjetë në ditë specifike me bileta? Jo, hyrja është e lirë për të gjithë vizitorët nga dita e martë deri të dielën. Vetëm dita e hënë është ajo që ne e ruajmë për të bërë atë pushimin dhe për të bërë ndoshta edhe idet tona të cilat do t'i organizojmë për ditët në vazhdim. Faleminderit shumë që ishe me ne sot dhe shumë suksese në këtë iniciativë, le të themi kaq domethënë se për qytetin e Tiranës, por edhe për Artin. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dërgo miqtë, tashmë do të shkojmë në një material, do të ndjekim një kronikë për sa i përket pikërisht Giorgia Melonit, është zyrtarisht kryeministria e parë femër italiane, duke udhëhequr qeverinë e ekstremit të djathtë që nga epoka fashiste e Benito Mussolinit. Po kush është në fakt Giorgia Meloni? Ndjekim materialin.